Ne shqiptar jemi, kosovar shqiptar, një soj jemi, po. Flisi Kosovë, një soj, si shpia ime është dhe Shqipëria dhe Kosovë. Ti këngëtar kosovar jam më të mirë, dhe themi drejtën. Eminem i Kosovës është ta. Eminem. Po mbase ka origjinë Kosova, ku diun. Tashti gjitha Kosova po dalin, na shqiptar, na Shqipëria Kosova po dalin gjithë tash. Me që vjen shpesh në Kosovë, edhe të pëlqen me ardhë shpesh? Po, më pëlqen, gjithmonë që vi, gjithmonë me bukur Kosova. Unë jam në Shqipëri, vi në Shqipëri, edhe ne shqiptar jemi, kosovar shqiptar, një soj jemi, po. Ju populli Shqipërisë, a keni Kosovën si shtëpi të dytë? Po, normale, jo shtëpi të dytë, shtëpi të parë. Shtëpi të parë, jo shtëpi të dytë. Ne nuk e di pse i bën këto diferenca, po një shtet, një popull jemi, një popull jemi. Pse mendon që shumica s'po thon, po disa prej tyre e bëjnë këtë diferencim? Unë për veten time një soj e kam, si Shqipëri, si Kosovë, një soj, si shtëpia ime është dhe Shqipëria dhe Kosovë. Nuk e di të tjerë pse e bën këto diferencë, po besoj se pak janë ata që bën këto diferencë. Çka mendon, çka i mungon popullit ose vendit në Kosovë? Çka të pëlqen edhe çka nuk të pëlqen pak diçka? Të drejtën deri tashti nuk është kanë gjë që nuk më pëlqen. Më shumë vetëm ato gjë që duhet shoh të ketë pak më shumë turista. Nuk shoh shumë turista. Turista po na i merrni ju, na kretë ju po vinë. Po vinë gjithë në Shqipëri. Mbasë kjo është vetëm gjë që nuk ka shumë turista. Po. Hajde Zoj, se që nësh si je, o që është në lë. Shikon dhe shumë e knashur, bilës ndjetë e lirë fare, ndryshim nga Shqipëria që nuk lejohet, lëvizi ka që lirë. Po ju vezoj, qëka ju pëlqen në Kosovë? Zdo gjë, nuk e dyonë, për nështë të ndryshon shumë, shumë njërë. A me ndonë që na si populli Kosovës ju kemi dhonë kogja hapsir juve këtë në Kosovë? Shumë farë, edhe na trajtoni si këtë jemi një loj, biles më mirë agoma, shumë njerës kulturuar në vitë gjitha. Në cilën pjesë me ndonë që ju kemi jep hapsir ma shumë edhe të thëmë ashtë na kemi po bre hojrin? Nga zoan të amarës. Që për shumë po du mund dollë të pjesë e muzikës, shumica e këngëtorëve të Shqipërisë, a me ndonë që në qëfëse ata këshin... A shikon sa njërz e artistët tanë vini e tojnë këtu, ta ne keni marë për shfarë. Muzikën këta në Kosovari jam më të mirë, dhe themi drejten, jam më të mirë. E kom t'jollin për artistët e ju, ne ju kemi jep hapsirë, në qëfëse nuk ju këshëm jep në hapsirë në Kosovë, Shqiprinë nuk do ishin kush ishin sot, kush janë pak. Normale, kush janë? Po, a me ndonë që nuk ishin sot kush janë? Normal, është diçka e vërtet. Nuk e di. Po, mendimin. Nuk e di, ku ta di unë. Nuk e di. Rita Ora, Pepe Reza, Dua Lipa. Valla, unë të thëmë drejtë. Po, ti imagino, ti ishën tjetonin gjithmonë ata këtu në Kosovë, si do ishte Kosova. Të ishte një bombë parë, ato njerën vitë që vinë, të do me thëmë ndryshonë. Kapital ti Kosovarës, ty tonë. Kosovar, kam telefon ato të gjoj, kapital ti, të tonë, Eminem, pyrti të senë. Eminem i Kosovës është ta, Eminem ja. Për mbase ka origjina Kosova i këdimë, tashti gjitha Kosova po dalin, në Shqipëria Kosova po dalin gjitha shi, qëta dhejnë. Qëka jeni me zvetim? Dhe jemi, burë e grua jemi. Burë e grua, qësa viti jemi bashkë? 15 vite. 15 vite. Po, jemi rritur bashkë. Po dhe më të apo ty një pytje, qëka të pëlqen të femnat në Kosovë? Që dalojmë prej aty në Shqipëri. Shumë të edukuara. Po mendon që jemi ma të edukume se ju atje? Shumë të respektuara, një ndryshim nga femrat tona. Janë shumë ndje leta në Shqipëri, ndërsa këtu duken shumë e këmë tokë. Se mendon që femrat janë me ndje leta? Pa mërë parasysh cilin vend, qka i bjen dhe rrte? Aroganca, nuk e di, në Shqipëri ne pak më tip arogante, këtu jam më tip shtruara, jo, pa frikë, do të ambas në kraj. Jo, i kom shumë fobi. Falim dhejtë për kuën të dëmë. Mirë atë, kaloni mirë. Mirë pasë, mirë. Përshëndetje. Qështë po kaloni sot? Mirë. Pyetja jam për qytetar sot është se për çka mendon që shqiptarët kohëve të fundit po heke? Unë mendoj shqiptarët për kohëve të fundit më të Kosovë e lirë, njën ka heke në vishë për mend. Pse vishë për mend? Se zdin ma gatë me menegju që shakon për para që shënë sot. A na dë bën pak një dalim tashë dhe Shë dalimi me ma së mund t'jën kërjitarë së ko për para. Qa po ju mungon që ju në ma? Së ka mungon ku qënë? Vici u e trive më ka e mungon, ka e të lëshut vendin dhe u t'jashtë. Pa kanë qekë para shumë me punu heqë, pa punu a ka. Si mos t'a kryin shkollën, qësh mund me hinë vend punës. Kuj hinë qëtë vend punës, pa morë për asyrë sa ki rogën, sa të rejnë respektuar qëtë punë. Po
mendon që trit nuk e din. Trit nuk kur një punë pa e respektu. Qa kishe dosh që me këthy prej kohës t'kallu me tash? Tash kishe dosh me këthy prej kohës t'kallu me tash, trit me u bo zëllo ma shumë. Po, se që ashtu të t'i ga punë t'a bon dinojnë e vetë gjë me majtë baba. Po, a me ndoni që pi lasdroni vetë? Po, na vetë i kem lasdroni. Thuni që ja unë si kom po? Leja Kirin, që e më bobë më spëna, që e kom bobë në Gjumëni, a në Zvice, jo, shtu, a e delë, edhe spëna. Qa më ndonë që duhet me bo? E vish për me. Se zdin ma gatë me më në gjukë që shakon për para, që shënë sëtë. A na të bën pak një dalim, tash edhe? Shë dalimi me ma, së mund që në kërë i tash, së kërë për para. Qa po ju mungon, që ju në ma? So ka mungon, ku që? Vici u me të rive, u ka e mungon, ka i tërshu të vendin, dur t'jashtë. Po kanë qef pare shumë, me punu heq, pa punu a ka. Si mos t'a kryin shkollën, që shmon me hinë vend punës. Kuj hinë qëtë vend punës, pa morë për asyrë sa ki rogën, sa të rejnë respektuar qëtë punë. A po me ndonë që trit nuk e din këta? Trit nuk kur një punë, pa ke respektuar. Qa kishë doshtë ju me këthuj prej kohës t'kallu me tash? Tash kisha dash me këthi pikojës ka lëngë me tash, të rritë mjë bo zëllo ma shumë. Po, se që ashtu të t'i ga punë t'a bon dinojnë e vetë, jo me majtë baba. Po, a me ndoni që pi lasdroni vetë? Po, na vetë i kem lasdroni. Se thuni që ja unë si kom po? Leja Kirin, që e më bobë më spëna, që e kom bobë në Gjumëni, a në Zvice, jo, shtu a e delë edhe spëna. Qa me ndoni që duhet me bo? Duhet me mëndu me bo, si ti bo 18 vjetë me qitë shpit vetë. Dash kujtës, dash të hanë, dash më stanë. Për shdo njëri ju, që i ka falë zotit, duhet me pasë respekt. Ja, me ndoni që prindë tonë, do me thonë, mosha ju, gjenerata ju, je keni një kujdes shumat shtrumë për prej fmi, për fmi. Na, mosha ju në kena pasë respekt për prindë më spajë shumë, edhe për fmi i kemë, për fmi janë s'kanë respekt lukën. Asë jënë tash të rritë që respektuarë, për në mollë e baba, hajtë. Shka ki bon për baba, e shka ka bon baba jemë, që të kushtë të zhe ka bon ka rritë. Edhe më të shka bon. Edhe i keni dashtë? I kena dashtë. Ma shumë që se. Sa ke mujtë? Kus? Unë nuk mujtë me të shkullu më zartë. Që e në shkollë të janë është të poshtë për pjetë nuk merë shkollë asë për gjonë. Mas mami ja petë mund shojnë, që i kumë pon të natu arzhinë. Mesazhi për fund është si me dozë dashni pak më shumë. Mi respektu mirë të keshë. Po, për shdo personë. Mi respektu shumë, dashni me pas pak më shumë. Jo me kon shto kapitullu në pak o gjatë. Falim dirit shumë. Falim dirit, punë të marë. Falim dirit. Punë të marë.